Aš šiandien varsiškai gavingas, lyta boro, opozita kritikon, numas mova, Albin Kurtin, nebočio, jis atėtar puštėti, ar su to inbe prime, či pomori na ta, tai jan ve prime, či pomira na interesu Kosovas. Tu šohim, ta ška, kuo da nėlių politikė, ta brendšme, ale ajo, či arovata potencioj, či pr neve ište po aštu štėtų, se ište nira komunikimit, mes kriministrit Kurti dhe kriministrit Rama, të se është e padëshirushme ajo mënyrë e komunikimit me zdi kërë ministrëve shqiptarë për çështje kaq delikate. Kë fajsoni për këtë? Mënyrë të papranueshme me komunikimi me zdi kërë ministrëve. Si e shihni ju? Zdi anët në kam pasër mundësi, në diplomaci ka mjaf fjallë dhe fjallorë që komunikimit jetë në nivel më të pranueshëm. Edhe kryeministri Rama, kur ka paraqitur draftin e statutit të dash, fillimisht të konsultoi kryeministrin Kurti apo dikant nga qeveria, por edhe përgjigje që dha kryeministri Kurti drejt për drejt të mbuse, luqte e drejt në mënyrë, nuk është mënyrë mirë e komunikimit, sepse në fund jemi gjithë shqiptarë dhe kjo po është ngrit tensione edhe mes vetë shqiptarëve këtu. Pam reagimet ishin të pamatura në shumë raste, dhe kjo kërkon një maturi, situata është një serioze, kërkon maturi nga gjithë anët. Çfarë si pëlqeu nga Albin Kurti në reagimin e tij për si përgjigje për Edi Ramën? Përgjigja drejt për drejt kryeministrit Ramës t'i adresoi Vučićit për çështjen e Luginës Preshevës. Mendoj se edhe Kosova, edhe Serbia kanë obligim. Lugina Preshevës duhet të jetë top ping-pongu mes dy shteteve, por se dyja shtetet kanë obligim ndaj kombëtar dhe shtetëror ndaj Luginës Preshevës.